Çfarë ndodh tani në parlament? Tani në parlament dy laro në senar, Teddy Rams apo tre se si disa janë. Kanar, prisni, kanar, kanar. Përveç protestës së të enjtes para parlamentit, opozita do të protestojë edhe më 27 dhjetor para gjykatës së lartë. Në këtë ditë, gjykata e lartë pritet të shprehet lidhur me vendimin për vulën e Partisë Demokratike. Vendimi u njoftua nga Sali Berisha gjatë protestës së sotme që PD-ja mbajti para hyrjes së kryesisë së kuvendit, ku Këshilli i Mandateve shqyrtoi kërkesën e SPAK për heqjen e imunitetit ndaj kryetarit të PD-s. Protesta e kësaj të hënë nisi rreth orës 11:30 dhe zgjati rreth 2 orë. Nuk pati incidente, ndërsa folos të ndryshëm figura të njohura në PD mbajtën fjalimet e tyre. I fundit ishte kreu i PD-s Sali Berisha, i cili e krahasoi lëvizjen e sotme opozitare me atë të studentëve të dhjetorit. Gjatë fjalës së tij, Berisha hodhi akuza ndaj kryeministrit Edi Rama dhe qeverisë së drejtuar prej tij, që e cilësoi regjim që po shfaros shqiptarët. Akuza hodhi dhe ndaj SPAK, organ për të cilën tha se po vepron si vegël e kryeministrit. Ai paralajmëroi se lëvizja do të vijojë gjerë ditën e fitores.